Tregu i këmbimit valutor nuk ka njohur luatjet e forta që prej daljes së ekonomisë nga karantina, duke mos u ndikuar as nga efektet sezonal të turizmit dhe kthimit të emigrantëve për festa. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, euro këmbehet sot për 123.6 lek, thuajse në të njëjtin nivel që mban prej muajit maj. Eksperti Arbi Agalliu argumenton se kjo përgjumje valutave lidhet me reduktimin e ndjeshëm të aktivitetit ekonomik në vend. Por ky vit ishte një vit i pazakont, nuk pati një fluks, për të mos thënë zero, nuk pati një fluks të konsiderueshëm që të ndikonte në forcimin e lekut. Prandaj do të thoja që viti 2020 ka qenë një vit stabil në kursin e këmbimit, duke i lënë, po themi, të përgjumur këtë lloj dinamike që ka qenë përpara. E gjithë primtaria është zhvilluar nga tregu vendas, nga aktorët vendas, qofshin ta konsumatorë apo kompani të ndryshme të cilat operojnë nëpërmjet aktivitetit tyre normal. Ndërkaq të dhënat e ndërthurura të institucioneve zyrtare tregojnë për një rënje të fortë të fluksit të valutës që ka hyrë në vend që prej fillimit të pandemisë. Mungesa e hyrjes së valutës nga konsumatorët, nga turistët, nga emigrantët që vinë në Shqipëri dhe mungesa e investimeve të huaja në Shqipëri, patjetër që do ta bëj lekun gjithmonë më jon atë fuqi që do të donim të kishte moneda vendase. Por besoj me ardhin e verës, patjetër që do të kemi një forcim të lekut, do të kemi një lloj stabiliteti, çka është shumë i nevojshëm, sidomos për ekonominë vendase dhe sidomos për shtresën e mesme, nuk duhet haruar kursi këmbimit. Ne kemi shumë shqiptar të cilët janë kredimarës, shpeshherë kanë marrë kredi në një valutë jo të njëjtë me atë që kanë të ardhurat e tyre dhe detyrojnë që të kenë një lloj, po themi, vështirësie në pagesën e këstit të kredisave. Institucionet zyrtare si Drejtoria Parandalimit dhe Pastrimit të Parave vlerësojnë se pandemia ka rritur rrezikun për hyrjen e parasë informale në ekonomi, diçka që besohet se ka qenë ndër faktorët që kanë kompensuar rënien e valutës që hyn nga kanalet e rregullta, së bashku me fondet e marra për programin e rindërtimit.